gjë e shkëntime. Vaj halli për ty. Duro më dhe i me duro. Ku bë një plati? Qka për e merë me të mira tjetë në zezë? Asoj hëngë shpirti, muriza që e lapas vete. Këtë qyqe. Trete diku, të më mos e shumë. U da qoj? Qoj e ku të duash, oj zi. Qoj e ku të duash. E... E këtë dhe ti bashkë. Sa s'ti nuk je me një se këtë qyqe. Be! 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 Kërë ime, qikon të s'ka galone? Galan? Galani mi dashu, galani mi bukë. Që nuk i dhe më sotë që të dhjede nga që ndotë. Be! Be! Po ku merë me pa dhe, edha në shume, edha. E shë këtë po më lushu. Po e shikoj. Shikoj e mirë. Po e shikoj në shore, po e shikoj mirë. Bon, që të duash më rizës. Po deri në mbrëmje, tua të ma këtësh në më të kuqe, që të hajesh ka ime. Kam qukën, dhe dua të jetë përsoj të gjithë ka të shimë. Në më të kuqe, në më të kuqe, se jo në gogël, gogël është. Dhe ose kreve këtë pinë deri në mbrëmje, kam për të t'i prejtë këtë dëtash, a more vash. E si këte gogle e dushku të më të kuqe, në do më mirë është për të kuqe. Mjera, me mjera. Si du t'a kryj një pun të ti u të nga. E si t'ja bëj galan? Si t'a këte këtë gogle dushku në më të kuqe? O, Galani, një shtrejt, po si u për kështu? Në shore! Në shore! Që muna në që? E a më si shëqiri? Marie, mos jetë për shërtare, ti hëtë shëtuft, zonë. Dilë për jashtë, atë të mos të shosy, dilë! E bjeshtë, jesë. Po ku më vete më rëtë për një zi? Që oj grua? Që të të qëtë? Qëka e grua? Qika jote. Qika ime? Qika jote, qofte zeza, do më të bëj parë. Pse e grua? Do të më posë në to, si në në nësërë. Qëpua të bëj? Në shërash. Si të shëroj? Tuk e prerë kajon. Që janë gjinë e verures, u të shërojë, do të pa janë brellishin asaj kafshë. Ti bo t'ikën, që e në nërë, të bojë dhe si me e time, si më t'jo a mishin galonet? Do në të ma hash mua, o isi? Mos ashtu i grua. Mjaft e ke ngrënduar parë të qohu, s'lejoj të më bësh barë për në nërë. Mirë, mirë. Se qonë? Në zemrën ti me s'ka gjatë, por vetëm hendë dhe vrërë. Që ki që të ka gjithur? Mos pyve. Që të mos pyves? Kanë vendosur të të prejnë. Mua? Ty o shoku e. Që kanë bërën? Asgjë. Vetëm se e qenjim, Grisha ishtë qitur babaj të të prej. Për asë qitër? Për asë gjë. Ajo është së e totë së është e së murë, dhe së mund të shërojt për në grëmishin të më. A, si kur te isha për mi. Një her isha, por më nuk jam. O, Galan, dëri më sot kuptu eshin vetëm e syrë. Se tani, ti po fletë si njeri. Si është puna jote? E, ne kishim një shtëpi.
Pasoj shtetëpia i bashkangjitë një orë shumë e mëdhe. Në atë orë dyllë jashtë të ti. Hipja mba e kriu dhe rria kratë va trehe. Rap, rap, rap. Drypja në tu dhe filloja të këndoja si një gjerë. Kikiriku! Edhe pse gjerësisha, kulat kishin pringon. Një ditë, loj pinu që kishtë të rënë në gjumë të thirë. Ishte i bugë, ma dje shumë frikancar. Kur që nëna pëjlon të emë në stjo. Kur pitushin dhe zhe i zëri, u zhua dhe të ndoj poni. Nëna i në këtër të shumë. Dhe pasi që ju dhimë sa më tha, u bosh qenjë, shpirë galanë, më kullinë. Ashtu edhe u bërë. Mirë po t'i qupës, mësë mërzit, sepse mi ishim tim që nga shkruar të ahojë në zë mërzit. Një ditë prej dite, do t'i këtej të kërësit. Sa po hequn nga Grisha, e asë gjëse gjenë. Ku është ajo toke ajë qilë, që bërë një zemër aq katile. Nanan! Të bëz një qovë, Grisha, moj kopshe bekua. Be, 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 be! Esh? E, nanan! Që është në kësaj kopshe? Preocupă-te!
të qmendur din! Ka gjithur të arqëm më thesar. Jo. Eshk, kur dhe ra? Do të shkosh të këmë një. Ajme, ku parë pjo. Eshk, a ke ardhur?
qitë ma qëtëtori nga mili. Të qitë të tani, se shtu se mori, ta shurapi ma. Shpirti vogël, sa duar të bukura, kosmës si ajo. Babaj më kam vetur vetëm, që përna i pa mua? Kur do të kujdesit për babën tim plak? Shpirti i vogël, po ti si e tim do të jeton shtër jetër në ferë të babaj? A e dit moj biku shtëra më lopë i gruse? Da shorapi, hej! Da shorapi i buku bazit, që së shgur vetëm për ty e mua, por është për shtetë gra. Miso të i grua, mësojt, ka të kazo kuj shpurt në kuj në vuti. Mare njëri, mos po ta shepë në shkëtë gruse ka që të bukojt. Se, pa ja e disi janë që të njerëzve. Mirë, mirë, kur të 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 ku, po a shpesh të ku të shumë. Thank you.
Çka prove? Unë pas kam bërë kërësh? Ty se unë jo. E si u bërë kështu me mua? E si u bërë me fatin e zitë dashoropit se? Do të shmen të daj? Kur të kuptoj? Se çka bëri? Lusja kjeri. Kemë dhe 6 vjeç të tjera. Kur t'i kalosh ato të 7 vjeç, ke për
Dragi Mus voi de ajută. Thank you.
shpozjen të vërurja të rëtjet pulljes në rëdite në fije rejtës. E ftojmë shefin e kulturës për Mitrovit Sabit i Drizin të tjau jatë një mirë njoje për pjesëmorje në këtë festival.